Sherr me shoqen në mes të lokalit, pamjet e Loredanës po bëjnë xhiron e rrjetit. Në një video që po qarkullon në rrjetet sociale, reperja Loredana zihet në moment tensioni me shoqen e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në video, reperja shfaqet e acaruar dhe në një moment duket sikur do të përplaset fizikisht me vajzën në fjalë. Pranë tyre ndodhen dhe persona të tjerë që nuk kanë ndërhyrë, por mund të themi që kanë parë se çfarë po ndodh. Nuk e dim se sa serioze mund të ketë qenë situata mes tyre pasi nuk dihet arsyeja e kësaj përplasje, por dim të themi që pamjet janë vërtet të rënda.